Janë zbardhur detajet e reja nga atentati regjistruar mbrëmjen e djeshme në kryqëzimin e Bathores në Kamos, ku dy persona të identifikuar me motor qëlluan me armë zjarri ndaj 46-vjeçarit Agim Hida, duke e lënë të plagosur. Mësohet se në vendin e ngjarjes uniformat blu kanë gjetur tre gozhoja, ndërsa Hida ka marrë dy plumba në këmbë dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë, zbardhur dhe dinamika e ngjarjes, Agim Hida ka qenë ulur në një lokal kur autorët janë afruar me motor dhe njëri prej tyre ka zbritur duke e qëlluar me armë nga një distancë e afërt, duke lënë të plagosur. Më pas ata janë larguar në drejtim të paditur dhe policia ende nuk ka mundur të identifikojë. Autoritetet nuk kanë ende një pistë konkrete për ngjarjen, por verifikimet kanë nisur për të kaluar në vëllait e Agim Hidës, Flamur Hida, i njohur me nof konsilenci i Yzberishtit, pasi disa vite më parë është akuzuar se ka kryer një vrasje në zonën e Yzberishtit në Tiranë. Në komisariatin numër 5 janë shoqëruar vetëm dëshmitar okular dhe persona që mund të kenë dijeni për ngjarjen, por pa dhënë ndihmë në hetime. Flamur Hida, në pas të vendimit të gjykatës rritit gjyqësor Tiranë, është dënuar me 12 vite e 6 muaj burgim për veprat penale të vjedhjes me armë pasoi vdekjen, si dhe të mbajtjes pa leje të armëve luftarake. Pas trazirave të vitit 97, kur krimi mori pushtet të Mirfield, atëherë 17-18 vjeçari Flamur Hida, në bashkëpunim me Avdillarin, kryen vjedhjen me pasoi vdekjen me shtetasin italian Stefano Rossi. Hida fillimisht mori dënimin me 12.5 vite burgim, por moteja i është dënuar sërish, këtë herë me vendim të gjykatës apelit Tiranë, ku ka marrë 20 vite burgim për veprën penale të vjedhjes me armë të krye në bashkëpunim ndaj qytetarëve Bedri dhe Agimago. Po ashtu, me vendim të datës 18/2007 në gjykatën e rrethit Tiranë, Hida është dënuar me 5 vite 4 muaj burgim për vepra penale, plagosje me dashje dhe armbajtje pa leje ndaj aq Flamit. Në operacionin e kotuar i harruari, u sekuestruan përveç një arsenali të tërë armësh dhe një certifikat personale falsifikuar që përdorte Flamur Hida si mjet identifikimi me identitet tjetër që do të thotë me identitet rem.